Albin Kurti se një qeverinë e re, gjykata kushtetuese shkeli kushtetutën e vendit. Albin Kurti nuk e një qeverinë e re të Kosovës dhe nuk do të pranoj të bëj procedurën e pranim dorëzimit të mandatit. Në daljen e parë për mediat, pas votimit të qeverisë Hoti në parlament, Kurti tha se gjykata kushtetuese ka shkelur kushtetutën e Republikës me vendimin që mori. Nesër nuk do ta bëj pranim dorëzimin sepse nuk mund ta pranoj atë që e shkarkova. Do të kthehemi përsëri dhe shumë shpejt, ka thënë Kurti. Ai po ashtu ka renditur edhe ato që i quan suksese të kabinetit të tij. Sot jam bërë 4 muaj që jam zgjedhur kryeministër, kurse nesër më nuk do të jem në këtë zyrë. 4 muaj qeverisje mirë, 39 mbledhje të mira të qeverisë, 213 vendime që kanë bërë shumë të mirë politikën në Kosovë. Dua t'ju falenderoj të gjithë juve për mbështetjen, administratën publike për punën, kabinetin qeveritar për mbështetjen dhe këshilltarët e mi për sugjerimet e tyre, ka thënë ai në një video mesazh. Kurti ka thënë se Lëvizja Vetëvendosje është partia e parë dhe më e madhe në vend dhe kuvent.